Muzeu i qytetit të Ferizajt po vjen të vizitohet në mas të knaqshme nga qytetarët, por edhe nga grupe të ndryshme të organizuara. Kureshtarë për të parë eksponatet e këtij muzeu sot treguan nxënësit e klasës së dytë të shkollës fillore Gjon Serreqi në Ferizaj. Nxënësit patën shumë interesim dhe ndëgjuan shumë gjëra që i kemi mësuar edhe në lëndën e edukatës qytetare. Ne kemi dëshirë të bëjmë këto ekspozita dhe nxënësit ishin shumë të kënaqur. Falenderojmë edhe Qendrën e Kulturës që na përkrahën dhe na ndihmuan për me realizuar në këtë projekt që patëm. Edhe drejtues të muzeut të qytetit të Ferizajt thanë se vizitorët janë mjaft të shpeshtë, përfshirë edhe turistët e huaj. Jemi shumë të kënaqur, sidomos me duhet me falenderoj qytetarët e Ferizajt që përveç se na dhurojnë eksponate, po janë të interesuar të vizitojnë edhe muzeun. E kryesisht vizitat janë më të mëdha, janë në numër, janë edhe nga shkollat fillore dhe të mesme të qytetit Ferizajt, për të cilat janë, mund të them se janë të vazhdueshme dhe çdo javë kemi vizita nga ona e shkolla fillore të mesme. Janë vizita të organizuara sepse kemi një bashkëpunim dhe një koordinim me gjithë profesorët dhe personelin e shkollave, dhe kështu që kemi një agjendë të caktuar sa i përket vizitave në muzej. Por sipas përgjegjësve të muzeut, tashmë tre sektorët e tij janë pasuruar me më se 1000 eksponate, ndërsa hapësira për koleksionim të mirëfill të tyre është e pamjaftueshme. Tash problemi më i madh ndoshta është mungesa hapësirës, e cila po na hendikepon në këtë aspekt për me bë gjithë prezantimin e këtyre eksponateve, por megjithatë ne kemi arritur që të bëjmë koleksionimin e tre sektorëve kryesor, siç është arkeologjia, etnologjia dhe historia. Andaj ne gradualisht kemi arritur të sistematizojmë gjitha dhe të bëjmë një muzej për të gatshëm për vizitor. Për më tepër, mësuesit edhe në ditët në vazhdim nxënës të shkollave të komunës së Ferizajt do të shohin nga afër eksponatet e muzeut të qytetit, të cilat siç shihet janë vendosur në një bazament të mirë dhe të restauruara sipas nevojave.